mas no fundo dele se dedia de molte e sot. Para shikimi si pas i gjeu, Instituti i Gjeo Shkencave Energjisë Ujë dhe Mjedisit. Pritën reshe të dopta, ekziston mundësia që në zonat të kufizuara, reshe të jenë në formë shtrëngate me rufe, më të mundshme në zonat malore dhe ato prantyre, nesër pasdite në veri. Temperaturat minimale dhe maksimale të ajrit pritet të arrinë, në Bregdet 15 deri në 21 gradë Celsius, në vendet e ulta 14 deri në 24 gradë Celsius, në vendet malore 10 deri në 18 gradë Celsius, era do të fryejë lehtë deri mesatare, ndërsa në Bregdet për momente të shkurtra deri e fortë.